Pushuesit në Bregdet në Durrësit shijuan spektaklin e paradës mbarshqiptare të shoqatës së motoristëve Steel Wings. Marshimi i tyre nisi nga hyrja e Durrësit në zonën e urës së Dajlanit për të vazhduar më pas në bulevard dhe shëtitorin kryesor të qytetit deri në zonën e Curilave. Sipas kreut të përgjithshëm të shoqatës së Steel Wings-ave Artan Sheqeri, në paradë morën pjesë motoristë nga shumë qytete të vendit, ashtu si edhe nga Kosova, Maqedonia, Italia, Anglia, Amerika, Gjermania, Greqia e tjerë. Kemi njëherë te këto motorë që janë më komod, që është e parabur në gjithë botën. Ne si klub motoristës Steel Wings Albania bëjmë disa në vit tjela, por kjo është një ndër vendet tona zyrtare, le temi, parat. Motorciklizmi në Durrës ka tradita të vjetra, por tashmë ka dalë një brez i ri motorciklistët që janë pajisur dhe me motor mjaft modern, apo edhe traditës ku mbizotron motori Harley Davidson. Në këtë parad morën pjesë rreth 150 motociklist, por këti grupi u bashkuan edhe shumë të tjerë që e kanë pasion këtë sport dhe në fund të paradës numri shkoi në rreth 230.